Non mi ricordo niente di cosa è successo ieri notte. L'unica cosa che mi ricordo è una canzone che faceva così. Internet se YouTube sa për zdo mos ju shjeni që ku e sta një report të shi ju e keni prasur që në përgjithsi kur ne të rinjt ju të rinjt se unë si jam e regja në po ku të rinjt e dani në për kafe vën syze edhe shesin mëndë syze dhe mja nuk janë të shtrejnëta në fakt kanë kushtu shumë pak qa të shkonë normalisht jo kush është më shtrejnëta po të cila është më e bugra që të mos i trashim shumë ato që për para se të hyrim ne në transmitim pan një material të një super mega party që është bërë në Matrix. Unë duha të shpjegoj që kjo këtu që quhet Ministry of Events, Ministria e Eventeve, është një strukturë që organizon evente. Mirë po kjo moda e eventeve është bërë një që këshu shumë e përhapur në Shqipëri, por që është e që duhet kuptojmë kush janë ata që punojnë me të vërtet dhe ata që mashtrojnë. Si që është e rasti, po ju akujtoj me vetëm pak sekonda, të asaj agjensis fantazëm që gënjente ato modelet. Tani jam këtu me Artemisin. Artemisi ka organizuar atë partin që pat një parti ndryshe që ti dhe thuash pse ishte ndryshe. White Sensation ishte emri e eventit. White Sensation është një traditë që ndiqet në gjithë botën dhe nuk e kuptoja pse nuk vinte në Shqipëri. Duhet t'i shpjegojmë që gjithë ato njerëzve që sa kasa dush që s'din anglisht, do thuash ti një nonë pse do dëgjoj një party White Sensation se nuk i intereson fare, po më që është përpara televizorit dhe ajo t'i shpjegojmë edhe asaj. Ku konsiston ky lloj party që është kaq e përhapur në gjithë botën? Në Holland, në Amsterdam Arena. E radhës është në Itali, u bë në Amerikë. Pse jo ndodhi edhe në Shqipëri? Edhe ku konsiston fisha njerëzve të bardha, pse do të thotë sensacion i bardh? Ideja e sensacionit bardh White Sensation është që të jenë të gjithë nga koka deri te këmbët me të bardha, unë vetë isha personalisht. I veshur me të bardha. Po, patjetër që. Shikoni, për diskoteka e bardha duket shumë bukur se është ai neoni në njerëz që duket. Black Lighti është të ndriçon shumë fantastike, domethënë ndjesia që të jep, prandaj quhet dhe sensacion sepse është shumë sensuale vetë si ngjyrë. Kur u bë kjo parti, sa kohë ka kaluar? Ka kaluar 3 ditë. 3 ditë. Te intën. Te intën që shkoi një javë ka kaluar, se është e intën dhe ka qenë te intën e kaluar. Pse u harbuan aq shumë roptat natë? Ç'a bëre ti që e bëre këtë parti që tjetë ndryshe nga tjerat? Atëherë ndodhi kjo që shqiptarët për një moment i harruan Armanit, Gucci-t që kishin në përrafte, dolën nga tabuja atyre dhe për një moment shqiptarët u unifikuan gjithë, u bën gjithë një. Dhe ndjesia e bardhës, ndriçimi që kishin nga personat që kishin krah ishte shumë e paparë. E, po çfarë do të themi të gjithë atyre që vishën kështu me Armani me Gjona? Se shkojnë ke Matrix edhe ashtu? Po, patjetër që po. Ato leti veshin, ti mbajnë, leta respektojnë rrobën që kanë në garderobë. Jo, ashtu që i kanë këto Armani të shkojnë me kështu, apo s'ke punë me atë. Atëherë do të themi këtë që vishni atë që ju bën ndiheni më mirë. Jo atë që kushton më shtrenjtë.
siç ndodhi në përpardhje shtetit që femrat harbohen pas orës 12 dhe fillojnë dalin toples. Këtu në Shqipëri nuk ka ndodhur akoma, thjesht vin DJ-t ftuar nga. A dashkë ti që zhvishën gocat? Po patjetër, pse jo, do kemi edhe një event të tillë që do dalin gocat toples. Ha, kur do e bëni këtë? Është surprizë shumë shumë shpejt. Ja sa të ngrohet edhe pak kohë. A, se do jetë në pishinë, që t'ja bëni gati. Po, patjetër, patjetër. Që t'ja jepni të gjitha kushtet gocave që të zhvishën. Po, patjetër, kështu që ideja është të nxjerrim pak njerëzit shqiptar nga tabut e tyre. Çfarë mendon për partit që zhvillohen në Shqipëri? Çmenduria është që edhe të gjithë ndjekin njëri tjetër normalisht, si që ishte me robat e bardha. Dhe për herë të parë në jetën time unë kam parë dhe femra që kanë shkull flokët. Do me thënë me atë parti, ishte realisht, ishte shumë... Që kanë shkull flokët të lashkët, po pëse? Bi shkullën, duket se i këshin X-Station edhe nuk është se i pësuan e i dëmë të madhë. Si funksionon ti? Je i lirë kështu, për shembull, kjo natë ka qënë tek Matrix, po mund tjetë në çdo klab tjetër, apo? Pse vetëm klabe, mund bëhet edhe në ambjente të hapura, në sheshe... Kjo lokali këtu, Golden House, mua më pëlqen shumë, edhe vi shpeshku, është i veçantë. Unë jam 24 orë këtu, bashkë me grupin tim. Edhe këtu punoni, ja? Po. Mirë e boni, se më fakt është lokal shumë i bukur. Tani t'i kthehemi eventeve dhe flasim pak për partit, sa e do ti këtë punë dhe pse e do ti këtë punë, pse e bën ti këtë gjë? Është puna që dashurojmë më së tepërmi. Artemis, ti je vetëm 20 vjeç. A nuk e mendon që ke në treg njerëz që e bëjnë këtë punë prej shumë vitesh? Ka klabe që kanë vite, që kanë njerëz me eksperiencë, menaxher shumë të zot. Pse njerëzit duhet ndjekin një parti që është Artemisit? Shpjegoja pak aty shpejt. Sepse sjelli Dead Fresta normalisht dhe u bë kaq vite që po shohim organizatorët e tjerë dhe janë po njësoj. Organizata jon, kemi një grup çuna gocash janë pa lodhur, mosha ime dhe më të mëdhej. Dhe me shoqëritë e tyre, me shoqërinë ton u bë realizueshme. Si arritet i bësh ti të gjitha ato rob vishën gjithë me të bardhë? Komunikimi. Siç thash, kemi një grup pa lodhur çuna gocash. Sa vjet jeni që punoni më? Ju janë goxha. Pra atë natë kanë qenë diku ke 20, po antar janë më shumë se 40. Si do t'ja mbushësh mendjen brezit tën moshatarëve tu që kur të rrin kafe, koha e tyre të shërbej për të bërë diçka të madhe, si ajo që bëre ti? Çfarë do të thoje moshatarëve tu në këtë pikë që rrin kafe? Do t'i thoja vetëm këtë që mos u ndikoni nga llafet e tjerëve që bëj këtë punë se fiton kaq lek, bëj këtë punë sepse kjo ja vlen dhe kjo tjetra, por ndikoni që mundohuni më saktë që ta bashkoni pasionin me punën. Kjo është çelësi i suksesit për çdo gjë. A e diti sa ka ato që po të ndjekin dhe nuk e kanë fare një punë dhe asnjë dëshirë? Ke shokti që ose shoqe që kanë moshën tënde dhe nuk kanë dëshira për të bërë gjëra? Po. Ose nuk e gjejnë veten se kanë gjetur akoma. Po. Çfarë do i këshilloje ti atyre? Mos ndaloni, vetëm kërkoni. Edhe me kaq them që mbyllet me sukses, bravo të qoftë për punën që bën. Edhe tani po pres partin e radhës, unë se do vi aty. Shumë shpejt do jem. Njerëz internet sa YouTube sa, por sidomos ju jeni shikues tani report, e dini se ku kam ardhur këtë herë. Tek një zgar korçare, zgara korçare origjinale 2. Dhe në fakt, ecë të kuptojmë se kush janë vërtet të zgarat korçare që janë originale, sepse është mbushur Tirana me zgara korçare në fakt. Por, kush janë ato të vërtetat dhe kush jo? Sa është e vërtet që një lakror në Tiran mund të gjejmë njësoj ashtu si shgatuhet në Dardh, apo në Korç, apo në Voskopoj, pra në Korç në përgjithësi, do të thosha? Të gjitha këto do t'i zbulojmë në programin tim tani, por duhet hymë brënda të kjo zgara korçare, që është pikërisht si shkruan dhe aty, originale është. Brenda, i pari që të pret në këtë zgarën korçare që është tek Don Bosco dhe është originale 2, është Rioni, sepse Rioni është menaxheri i lokalit, apo jo?
Po, përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje njerë të gjithë atyre që janë atje, se ata do të përshëndesesh me mu rregullohesh. Shikoj tani, çdo zgarë korçare ka gjithmonë këtë pamje, ka një banak të tillë. Tani do na shpjegosh një çik çfarë shërbeni juve këtu në këtë restorant lokal, si është? Në këtë zgarë korçare do themi ne. Ideja është që këtu, siç e the dhe ti, çdo gjë shërbehet nëpërmjet zgarës, për sa i përket produkteve të mishit edhe shishebapëve të ndryshme, lukanikëve të ndryshëm. Janë nga më tradicionalet, nga më të shishmit. Servirja bëhet në mënyrë të shpejtë, të saktë, korrekte dhe me shumë dashuri. Me shumë dashuri, po me shumë dashuri vjen nga Korça e gjitha kjo? Në kuptimin që jeni të gjithë korçarë që punoni këtu? Apo jo, jo. Është një çik e vështirë për të thënë kjo, me. Po ti si pekorçë dukesh sikur flet. Jo, un personalisht pekorçë jam, megjithatë edhe pronarët nga Korça janë. Po, edhe pronarët. E di pse i mshova pak kësaj. Është ndërpresën joni, po e di pse i mshova kësaj pjesës, sepse dikur në Tiranë ishin në mod vetëm ato tymet e Tiranës, që bonim vetëm qofte. Kurse tani keni ardhë ju, edhe e keni bërë kaq të bukur me këtë zgarën tradicionale korçare, sa shqyrë që s'kam nga na falin Tiranësit, po zgara korçare është më e mirë. Sepse mbi të gjitha ofron shumë më shumë asortimente, domethënë shërbim shumë të pasur. Është vërtet. Çfarë është kjo, Erioni? Kjo është pure patatesh, është ndërthurur me disa lloj tushish, është e gatuar në mënyrë më të specializuar, po them. Specializuar. Shiko kjo. Kjo është sallata ruse, që ne e bëjmë vetë këtu. Po. Domethënë është dy fish bio. Po pra, dhe shikoj që është apo është me bizele gjithmonë sallata ruse? Është me bizele. Po aty mbrapa sallatës ruse çfarë është ajo? Ajo është sallatë mesdhetare që quhet. Është një lloj salse që bëhet me perime, me majonez. Janë tipike tradicionale ato lloj qoftesh aty, nuk e di si e kanë emrin korçaçe. Peskavica. Ato janë peskavica apo? Peskavica. Janë të mbështjella me djath, me çfarë janë? Jo, ato janë të mbushura me kaçkavall dhe janë të mbështjellura me pecën e qingjit. Janë të mbështjellura. Është një ndërthurje shumë goxha interesante dhe goxha e shishme. Ndërkohë që një shije interesante është edhe ajo pjesa tjetër që është ngjitur me peskavica. Që është mbështjellë role pule, që është fileto pule e mbushur me kajmak djathi dhe veshur me pancet gici. Pancetën e gicit, po. Dhe në fakt, të gjitha këto Erioni po ta vëshëre, jo kështu se këtu, se me thënë drejtën kaq pastër dhe bukur dhe mirë sa këtu unë si kisha parë në për zgarat e tjera korçare, por unë banoj tek rruga Kavajës. Dhe atje rruga Kavajës ka shumë zgara korçare. Janë bërë në mas tani, që nga parku autobusave deri sa ngjitesh në qendër tek banka. Mi po jo të gjitha janë zgara korçare. Si të bëj klienti dallimin midis një zgare korçari pe vërteti, ma pe vërteti, edhe të atyre që bëjnë Tiranësit, ose nuk e di të tjerë, do me tha, që nuk janë originale. Ashtë si menager, të vura një qikë në vështirësi për para atyre, po do ma thuash. Por mendimin tim, diferenca është tek jo thjesht tek gatimet, sepse paga shumë këto tani, për më tepër që kanë dalë shumë në modë dhe mund të theme bindje që është biznesi i momentit. Dallimi mund të cilësohet që ke hyrja e derës. Kur në momentin më të parë, si që edhe ti hyrë... Del Erioni dhe të fletë si pe Korça. Nga jetë amam nga Korça për Korçarat që po të ndjekin? Atë, unë jam brënda nga Korça dhe jetoj në një nga lagjet karakteristike të Korçës, ke Metropolia, që është e pjesa mraba kishës të madhe. Por që... Mu në zemër të Korçës? Mu në zemër, mu në zemër të Korçës. Qiko, po është një qike vështirë, kështë të vishë në Tiranë, mose, jo të tërë kanë atë kulturën që kanë Korçarët, prandaj ta them. Është, realisht është çike vështirë, por që... Merresh vesh me klientelën, se atje Korç për Korç merreni vesh. Po shiko, ndodhë që këtu mund të merresh vesh dhe më këllaj se sa Korç në Korç. Ashtu, e? Po ku mund t'jetë dalimi për shëmbu? Po ideja është që një klient që nuk është korçar këtu vjen edhe kur të dëgjon ty që i flet korçarçe, kur dëgjon një muzikë korçarçe dhe kur shijon lakrorin në saç si në Korç, kënaqet më tepër. Kënaqet jashtë masësh. Kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Tani e di çfarë më bëri përshtypje tjetër mua? Nuk kisha parë ndonjëherë një zgar korçare si kjo këtu, që do të thotë kaq e bukur, sepse ka edhe arkitekturën shumë të veçantë. Ka tjetër si kjo në Tiranë?
kjo është dyshi? Pra me këtë arkitektur, me këto ngjyra? Zakonisht janë më të thjeshta, kështu pak më popullore. Po, ideja e zgarave në përgjithësi është që mund të bëjnë diçka vetëm ke pjesa e drurit, ndërkohë që ne kemi menduar diçka më shumë se sa, po themi, veshja me dru, pjesa e bukur, ndoshta tavanet që i bëjnë ose shtrim. Tavani është... Ndërkohë që këtu kemi shumë e bukur. Sigur nga momentin e momentat të bjerë tërmet. I keni para prirë tërmetin. Po, dhe kemi menduar që të bëjmë diçka më të veçantë se sa, po themi, e veçanta është do lëzgare. Dhe besoj se kjo është një nga çelësit e suksesit tonë këtu tek zgara korçare në Don Bosco. Megjithatë, e di se ku e dalloi unë më një herë kur një zgarë korçare është tipike korçare ose kur ca të tjera shesin për të tillë, po në fakt nuk është korçare hiç. Shikom, më pyet një herë nga je me origjin, më pyet që të kuptosh pse jam kaq e poshtë. Po. Pe bilisht i korçës. A, bo, bo. Kështu që jam një brenda jam kaq mi strece. Shikoj tani. Ajo që dua të them është që unë e dalloj më së miri që nuk është pe korçe ajo zgara korçare, se thesh biznesi momentit edhe ngrihet një nga Tirana dhe thot po e shkruaj aty zgara korçare, po them dhe pleskavica dhe jam rregull, e kupton? Po nuk mjafton vetëm kaq. Lakrori Erioni. Lakrori patjetër është një gjë që përveç korçarëve nuk mund ta bëj askush tjetër. Kështu që ne do ikim atje me metodën tonë. Sa hapim shëtitje deri atje se mashallah lokali qen ka dhe i madh kështu. Kështu që ne ecim deri tek vendi ku po përgatit ajo zonja Lakrori. Da, ty do mi shpjegosh të gjitha sekretet e detajet. Sepse siç e the dhe vetë, sado që ti shpjegojmë sekretet, asnjë për asnjë arsye dhe për asnjë mënyrë se bën dot lakrën siç e bën korçar. Zonjë, përshëndetje një herë. Është zonja këtu mbrapa duke përgatitur një lakror. Të shqetësoj të ti bëja dy pyetje të vjen turp tiki? Jo, pa. S'ka problem. S'ka problem. Zonj, po nga jeni ju me origjin? Nga Korça. Ja. Pe Korça? Po mos më thuaj nga, më thuaj pe Korça se ngort fare kur ma thua ashtu. Se shikoj, mos siguroj Erioni menaxheri që sado që t'ja shpjegojmë shqiptarëve se si bëhet lakrori, si e bëjnë korçarët, nuk e bën dot njëri tjetër. Po, është. Prandaj të pyeta. Është traditë korçare dhe shumë e bëjmë shumë mirë. Nuk e diskutoj, do të shikoj se do e bësh tani, se detaje do na i shpjegojë Erionin edhe këtu. Jepi. Shiko, unë në momentin që pyete zonjën që është tradita ande dhe nuk e bën dikush tjetër, unë doja të me një batut doja ta përkufizoja që është me të dhënë, nuk është me të thënë, domethënë që është unike në llojin e vet ky lloj gatimi që ka Korça, domethënë dhe që historikisht e ka pas, por që ka angel për efekt të shijes, për efekt të originalitetit, për efekt se e bën vetëm Korça dhe askush tjetër. Dhe kjo është shumë e vërtetë, e bën vetëm Korça dhe askush tjetër, dhe sigurisht që unë më të mirën lakror do provoj këtu tani, po më të mirin lakror që kam ngrën unë ka qenë në darth të Korçës, më i miri që kam ngrën unë. Kështu që juve do më siguroni tani që dhe këtu do ha... Ndryshosh mendim. Jo, unë shpresoj të ndryshoj mendim dhe shpresoj që edhe këtu në Tiranë të gjej lakrorin e Korçës. Po, pa tjetër. Unë prandaj të thash, shpresoj të mos ndryshosh mendim, sepse e sigur që do ndryshosh mendim. E po mirë, mirë. Do më thuash tani për të gjithë ata që janë duke na ndjekur, përveç karakteristikave që na the që ka lakrori, këtu, në këtë zgarën korçare originale që është tek rruga Don Bosco, pse kalon Vision Plusin? Po? Çfarë shihesh lakrori gjejnë njerëzit që vinë këtu? Cilat janë shihet të gjitha? Pra, kemi qepër me domate që zonja sa po e bëri, po? Spinaq, po? Me presh, po? Qep dhe mish, uh-huh. Me kungull, dhe... Si që është një gjë me vezë, kështu që e di që më të përë, me vezë dhe kos? Gjizë, kos, vezë, është një ndërthurje, në të që e bëjmë. Edhe me lakër arme. Si është kjo me lakër arme? Lakra me është lakra turshi që kemi në... Të më falni për ignorancën, po si ditë të tëra. I edhe për e bilishtit të shi. E, po ja, ta shtik shumë me origin jam, nuk ta shtik jam e tëra, e kupton. Me origin nga babaj. Erioni, faleminderit shumë se unë tani do iki që të bëj një intervjist me atë pronarën të ndë. Me që është pe Korçë dhe ajo, pa është dhe personaj VIP. Po. Se del televizor ajo. A e bën fakti që ajo del televizor më të vështirë punën të ndë? Se duhet që të prezentohesh më mirë? Shiko, unë punën time e bëj në mënyrën time më originale të mundshme. Më korçare, sidomos në këtë rast. Po, realisht nuk këtu kam gjetur një lloj komoditeti në ndryshim nga vendet e tjera, që
Do të thënë, jo gjëse në vëndet e tjera nuk të ofrohet komoditet, por është do të thënë unike në lojnë e vetë që kur punon me njërzit e tu, jesin në shpinë tënde në do loj aspektet. Aman, më po koqarat jo vetëm punojnë bukur edhe janë kështu duar artë edhe shumë punëtor, më po dhe flisni bukur më. Flisni shumë bukur. Erioni Ika po të lë dhe shumë faleminderit. Edhe puna mbar se erdhi ora e darkës dhe me siguri që do të mbushet lokali tani. Po, patjetër. Do shikoni tani se do t'i fokusoj Ledio më njëherë, sa lloje sallatrash. Meze. Sallata, meze, nuk i di. Janë ca shërbime speciale që sigurisht që ma keni zilin të tërë që më janë shërbyer mua, e kam qartë këtë pjesën. Po kjo ndodh kur ke një program si ky imi dhe shoqë si puna e Etelina Nikollës, sepse Etelina është kolegja ime, mikesha ime, jemi prej shumë vitesh, punon në televizion. Megjithatë është nga Korça dhe bashkëshorti ka një biznes që është ky për cilin folëm deri tani. Etelin, përshëndetje një herë dhe faleminderit se nga realiteti daljes tënde në ekran, në një televizion duke dhënë lajmet, të bëra të ulësh këtu, të flasim tani edhe për një gjë tjetër. Faleminderit ty që ke ardhur edhe dëgjoj, është bukur kur i ndërthur dy gjëra që duket sikur nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, po që të dyja janë biznes në vetvete. Ne bëjmë biznes për dikë tjetër, duke shitur lajme, duke shitur informacion dhe përpiqemi të bëjmë biznes pastaj duke sjell traditën e qytetit, duke ndërthurur pastaj edhe me këto gjëra të bukura që ne shërbejmë, në mënyrë që ata të cilët nuk kanë mundësi ta shijojnë dardhën apo lakrorin e dardhës apo të boboshticës apo voskopojës, ne jemi përpjekur të kryejmë një oazë të vogël Korçë këtu në Tiranë. Edhe keni bërë shumë mirë dhe në fakt arsyeja nuk është se jemi shoqë që erdha këtu, jo. Gjëja e parë ja thash edhe menaxherit është komplimente për arredimin sepse shumë i veçantë. Por që ishim mësuar që janë vetëm atë drurin tipik të errët, këto zgarat korçare. Këtu është bërë një punë shumë e madhe dhe me arredim. Është punuar shumë, gati 2-3 muaj është marrë vetëm me elementit e arredimit për të gjetur diçka e veçantë, do me thëmë për të kryuar idenë që edhe rrugicat e Korçës, si kundër mund të shihni në përkolona, mund t'i gjesh këtu. Do me thëmë, rrugicat janë reale, ato rrugicat që janë realisht në Korçë, ne jemi përpjekur t'i pikturojmë, për të sjellë një ambient mbi të gjitha familjar, sepse gjithmonë është ideja që duke patur një lokal që shërbehet lakror, qofte, mish, përgjithsisht prodhime zgare, mendja të shkojnë që mund të jetë diçka që nuk e pranon ambienti familjar. Këtu ndodhe kundërta. Ne, klientelën më të madhe, kemi familjar, vajza të reja, djem të rinj që vinë konsumojnë një gotë birë dhe shoqëruar pa diskutime produktet. Megjithatë, ajo që më ngacmon më tepër është fakti që tashmë është biznesi i momentit, tha Erioni menaxheri, ky lloj biznesi. Edhe shumë mirë, komplimente për këtë pjesën. Do të thosha që është më shumë e merituar që këtë biznes ta bëjnë njerëz juve që jeni nga Korça, se nuk kuptohet shumë mirë. Unë mbaroj tek rruga Kavajës, tek kisha katolike. Nga parku i autobusave tek rruga Kavajës deri në qendër, duke i afruar bankës, janë shumë të tilla. Dikur aty kanë qenë një që ka qenë tymi i Tiranës që njihej. Dhe shqyqy që erdhët ju dhe nashpëtuat nga i ty mitronës, vetëm qofte e kishte, vje keq për ato që nuk të ta pëlqenjë të gjësa po thash, po unë e thash, Etelina nuk tha gjë, si të dalojnë klientët që kanë dëshirë, si unë, që të shkojnë vërtet në një zgarë korçare. Më bëri shumë përshtype që ju jeni detyruar të shkruani zgara korçare originale. Atëherë, ky është një biznes që është filluar më herët nga kunata ime, nga motra e bashortit, që ka një eksperiencë shumë të gjatë me menaxhimin e të gjithë kësaj pune, duke mund të them që ka qenë ajo që ka ndryshuar natyrën e një lokali nga një qofteri e thjeshtë në një lokal që mund të shijosh pastër, këndshëm dhe përtej modestisë dhe të paguash në një çmim jo shumë të shtrenjtë për një klasë të caktuar. Dhe kjo lindi pastaj nevojën, duke qenë se u përhap si biznes, lindi detyrimisht ideja që të specifikohet kush është originalja. Tash jo për të bërë një reklam pejorative për ata që e kanë absolutisht, sepse bota e biznesit është e lirë, mund futet kushdo, rëndësi ka kush e ushtron siç duhet. Dhe ne kemi dhe filialin tjetër që është tek Alidemi, tani reklamën më do ta bëj. Do ta bëjmë tani, do ta them. Aty është zgara korçare origjinale 1 dhe ne jemi filiali tjetër 2 këtu. Ajo është më e madhe apo kjo është? Ajo ka dy lloj ambientesh, që do thotë, nëse këtu ke gjen vetëm këtë ambientin e shtrirë gjithë sallën që shihet, kurse aty ka dy lloj ambientesh. Është ambienti që është më i madh dhe një ambient që duket si pak më i veçuar për persona që duan të jenë më të veçuar me një kënde, po brenda të njëjtit stil ofrohen shumë lëshmëria e menus që ne kemi.
E kuptoj. Arretimi këtu me gjithë tonqyrat vazhdo të më ngeli në mëndje. Do me thënë që ty të t'ik me raku, atë bicikletën aty e kam vendosur unë. Ka qenë ideja ime, sepse ideja ishte për të pikturuar, dhe më thash, pse mos kemi diçka që të ketë një bicikletë. Bicikleta më shumë është simboli i Shkodrës, po Korça dhe Shkodra kanë bashkëtuar shumë me kulturën. Kam prindrit, ja, ashtu janë bërë bashkë. Njëri për nga Shkodra dhe njëri për Korça, shumë krushira në këshu. Kështu që kurse pjesa tjetër pastaj ka qenë një grup arkitektësh, të cilët secili ka dhënë nga një ide, nga një skicë dhe ka dalë kjo që shikojmë edhe që me të vërtetë që mua më bëri shumë pushtime për mirë sapo erdha për herë të parë, edhe e pash dhe kjo është arsye për cilën shumë gabim që ka ardhur kaq bon, me aq kohë sa ne një jemi bash. Duhet kish ardhur më herët, megjithatë e vure në vonë. Tani e mësova unë, mësova ku ahet lakrori më i mirë. Ti më bëre një përshkrim të përgjithshëm, megjithatë, të paktën ata që po mund ndjekin në këtë moment mësuan se kush janë dy prej zgarave korçare origjinale në Tiranë. Po. që janë këto të dy. Megjithatë, a ka korçarë të tjerë që kanë ardhur dhe bëjnë biznes? Bizneset të tilla po zgara ka në Tiranë që janë korçarë, ata që i ushtrojnë dhe i kanë dhe janë biznese të suksesshme përgjithsisht, flas, sepse thash është një ambient ku mund të shijosh, të hash mirë dhe të hash jo shumë kushtueshëm. Ajo që ka shumë e rëndësishme të pak të më për ne shqiptarët që ushimin të kemi sa më pak të kushtu shumë mundësisht. Pastaj hajtë shëndet shumë apo jo, kjo është pjesë tjetër. Këtu janë qërat shishme të cilat të shëndoshim pak, me të ndrejten, ama të knajtë shpirtin. Po të ashti, nuk do vi njeri ju dark për dark e drek për drek të hajtë këtu këtë. Ti provoje një herë sot, do plasim pastaj. E di, jo, unë e di dhe bëj këshu se unë jam në fakt shumë lupse, më pëlqen shumë të ha. Edhe ky është problemi që po i shikoj këto dhe ndërkohë është bërë gati Erioni të na sjellë dhe lakrorin, e kupton? Etelin, do të bëj edhe një pyetje të fundit, se do ta lidh me atë që më the për biçikletën. Si vajzë televizioni që jeti, bën një jetë të dy... jo. Bën një jetë të dyfisht në kuptimin e realitetit tjetër që ke një punë këtu apo këtu zëvëdor fare ti? Është bashkëshorti? Okej, do me thënë, në pjesën më të madhe të kohës është bashkëshorti, është Erioni menageri, është pjesë... Fol, se kush po të të gjonë tani? Bësha ka. Unë s'po të të gjonë, se ata atje po. Thash, meret bashkëshorti, faleminderit, meret bashkëshorti më shumë me pjesën e staffit, me pjesën menageriale. Unë vim bas ditën më shumë, pasi kam baruar punën, edicionet, emisionin, gjërat e televizionit që ti di shumë mirë që ndodhë pas kamerës. Vi për të qenë prezente disa orë dhe për të parë se si ecën puna, sepse të lidh vetvetë ju, të pëlqen pastaj të bësh pjesë. Të jesh pjesë, të shikosh kur njerëzit dalin të kënaqur pasi kanë shijuar një drek apo një dark në lokalin tënd. Kjo është gjë shumë e mirë kur ti shikon që dhe me buzëqeshje që dalin dhe falenderojnë për atë që kanë shijuar dhe ku ka kënaqësi më të madhe. Për te kënaqësisë profesionale që unë marr që është pjesë tjetër. Tani, për të mbyllur Etelin, e di që është pak e vështirë, duke qënë se i gjithë publiku duhet jetë dashamirës dhe ndajteje për dresa dhe në ekran, ashtu si dhe unë. Qëfar do t'i thuash gjitha atyre që duan të zgjedhin ato që është zgara korçare e vërtet në Tiranë? Sepse tradita i orienton fare mirë shia dhe aroma e do t'i orientoj vetëm këto, në këto dy destinacione, ose në alidem të zgara korçare originale, një ose këtu në Don Bosco, shumë e thjeshtë. Morët vesh. Shpresoj të kem ndihmuar unë, kaq kishim neve, mirë u pafshim.